Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik ka realizuar për herë të parë në Kosovë hartën virtuale e cila tregon qytetin e Ferizajt me rrugë vende interesante në dimension 3D. Drejtori Balton Dërguti ka treguar se kjo hartë do ta lehtësojë vizitën e secilit turist që vjen në Ferizaj. Ditëve të fundit, Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik dhe Turizmit në Ferizaj ka lansuar tashmë projektin e realizuar për virtualizimin e qytetit komunës së Ferizajt. Ky projekt i realizuar për herë të parë jo vetëm në Ferizaj, por edhe në Kosovë, është komuna e vetme që ka virtualizuar pamjen dukjen e qytetit. Kjo praktik është në gjitha vendet e zhvillume evropiane dhe botërore që për synim kanë informimin e turistëve, do të thotë për çka mund vizitojnë në komunën e tyre. Në këtë rast, do të thotë gjithë turistët, cilët mund të vendosin me vizitu komunën e Ferizajt, para prakisht do të kenë mundësi që përmes Google e mandej përmes opcionit Street View, hyn e vizitojnë qytetin e Ferizajt dhe aty do të kenë mundësi që në formatin 3D të ecin apo rrugët, sidomos në rrugët kryesore dhe qendra në Ferizajt, do të kenë mundësi që të ecin në për këtë pjesë dhe ta vizitojnë gjithë qytetin dhe ta shohin se si duket. Është praktik e turistëve ndërkombëtar që para se ta vizitojnë një qytet, ata para praktikisht kolumtojnë përmes sistemit Google Street View dhe e shohin qytetin në 3D se çka mund të vizitojnë në momentin që vinë atë qytet. Kësisoj, do të thotë kjo është një nga projektet inovative që po zhvillon drejtoria jonë dhe ka për synim që ta promovojë sa më shumë Ferizajin edhe në arenën ndërkombëtare dhe kësisoj, do të thotë tash të gjithë ata që vendosin në armë po Ferizajin kanë mundësi që përmes virtualizimit të qytetit ta shohin në projektin 3D. Një projekt si ky, sipas Dërgutit, nuk ka qenë lehtë i realizueshëm, por janë konsultuar profesionistë të fushës. Drejtoria synon zgjerimin e këtij projekti në vitin e ardhshëm. Ka qenë me vështirë sepse është një projekt që po realizohet për herë të parë, do thotë në një komunë të Kosovës. Na u dashur me marr praktika nga shtetet evropiane se si ato i kanë realizuar. Konsulta do thotë me njerëz të fushës, mirë që ky projekt më dalë së më i mirë. Ne po planifikojmë që këtë projekt i cili është realizuar këtë vit ta zgjerojë vitin e ardhshëm edhe me rrugë të tjera, për shkak se gjatë këtij viti do thotë janë përfshi vetëm rrugë kryesore, siç është rruga 12 qeshori, qendra e qytetit, rruga Ahmet Kaçiku, rruga Rexhep Bislimi, por gjithsesi do thotë vitet të ardhshëm mendojmë ta zgjerojmë edhe me rrugë tjera dhe me virtualizimin edhe të pikave turistike, mirë që këtë informacion sa më të balshëm. Ky ka qenë vetëm faza e parë, edhe në fazën e dytë mendojmë ta zgjerojmë këtë rrjet edhe më shumë, dhe kësaj të futemi në vendin e qyteteve me eksperiencë në turizëm dhe ne tashmë e kemi realizuar. Projekti për hartën vizuale të qytetit komunës së Ferizajt i ka kushtuar rreth 10.000 euro.